Ka nisur prej javësh udhëtimet e tyre, por duket se fundi I qershorit ka rezultuar I hidhur për mjetet e pa regjistruara dhe të pa certifikuara që lëvizin ujërat e lumenve dhe liçeneve. Drejtoria përgjithshme detare ka kryer bllokimin e disa prej këtyre mjeteve që bëjnë transport pasagjerësh dhe automjetësh në liçenet e Komanit Vaudez dhe liçenin e Shkodrës. Aksioni është ndërmarrë pasi janë konstatuar se ka mjete ujore që bëjnë transport pasagjerësh dhe automjetësh, të cilat janë artizanale dhe rrezikojnë jetën e njerëzve pasi janë jashtë standardeve. Në njoftimin për shtyp që bën kjo drejtori, thuhet se pas inspektimeve dhe verifikimeve të mjeteve ujore që bëjnë transport pasagjerësh dhe automjetësh në liçenet e Komanit Vaudez dhe liçenit të Shkodrës nga drejtoria përgjithshme detare, janë konstatuar se ka mjete ujore që bëjnë transport pasagjerësh dhe automjetësh, të cilat janë artizanale dhe rrezikojnë jetën e njerëzve dhe mjeteve. Për këtë arsye, gjatë intes po zhvillohet një operacion në bashkëpunim me policinë e qarkut Shkodër dhe hetimit tatimor për bllokimin e mjeteve pirate dhe artizanale, të pa regjistruara dhe të pa certifikuara, që janë në rrezik për turistët që lëvizin në këto liçene. Operacioni po vazhdon me verifikimin dhe bllokimin, I cili është në proces. Nuk dihet nëse ky aksion është një ditor apo do të vijojë edhe në ditët e ardhshme, por siguria ka qenë një prej pikpyetjeve të mëdha që kishte lëvizja e turistëve në këto zona, veçanërisht në ujërat e Komanit, që njihet ndryshe si një prej perlave të turizmit e zbuluar vitet e fundit. Pritet që pas këtij aksioni të shihet edhe reagimi vetë shoqërive që kryen këtë aktivitet, I cili në këto muaj njeh një dyndje të numrit të vizitorëve vendas dhe të huaj.